Pra kjo është pjesa këtu, pasi nëzënë si morin avdes, vinë këtu edhe folin namazin bashkë me gjemot që gjujna na, pra bashkë rënditën me sofa këtu. Pse keni vendosur ta vijani këtë gjimnaz? Fillimesh, shumë prej familjarëve të mi kanë qenë ma herët edhe ma kanë tregu përvojnë të mve fantastike që kanë pasë këtë shkollë. Edhe normal, kom vendosë njarë vishë më ardhë me përvu, edhe nësë ndukëm kishë pëllqy, me mi ndru dokumentat, po me njëherë një avën e par, jo ma adaptu shumë mirë, shumë shpejt edhe kom vendosë me që ndru këta. Në cilin klasë jeni aktualisht? Jam klasë në 12. Tregova që të ka pëlqyer në fillim me javën e parë. Çka ka qenë diçka që e bën të veçantë këtë gjimnaz krahasim me shkollat e tjera? Fillimisht është edhe mas pari që janë vetëm vajzat ndome, për shkak se jeni me një klasë vetëm vajza. Po. Jena të ndome dhe jena vetëm vajza dhe e kena një liri ma ndryshe. Tjetra është liria që kena me profesoresha, do më thonë që mundem me bisedu gjithë me to, shkaku se edhe na shumë për neve jetu nga larkë shpijave tona për marrë me drejse dhe liria që nga me profesorisha nga ka bo shumë njësi një shpijt dytë me drejsen, po ashtë dhe profesorat ka njësi jelje të për të mire dhe mënyra që shë komunikojnë me neve, mënyra që nga spjegojnë, të bojnë mundi shumë mirë edhe shumë rahat. Do të tregove që jeni ndajnë në klasat ndryshme, djemë me një klasë dhe vajzat me një klasë. Edhe sa orë në ditje, më banim sim këtu, a banani me në konvekt? Po, ne i kena 7 orë gjithë ditë, përveç të premteve që është 6 orë, për shkak se kena muksin dhe për shpia për vikend. Djemë të kanë konviktin në bjekës shkollës, ama vajzat e kanë shumë ofër, dhe më thonë, për 5 minuta mrinë, është konvikte që e kanë mëngjesin drekën edhe darkën, edhe aty mund të thonë me kry me jetu, edhe kanë në dhomat ndome, kanë studimin që mundën me mësu, janë klasat ndome për ambient të mësimi mas shkollës. Qëfar lëndë aktualisht keni përveç aty në shkencore? Kena lëndë për vit të rejtë, sa që kena për shambull fek, usul fek, dave kena edhe imama. Qa përshin këtu lëndë? Po, të daveja është mënyra se si ti du të me konë ligjeruse, që e qyshe të regan një musliman fejnë islamit që prezentën para të tjerve, dhe kena dhe mënyrën praktike që është imamate, që du me thonë, gjdo javë një nëzonë se ka me dalë para klasës, edhe ka me të regu një dërsh, një ligjerat para kitë klasës, edhe pas e profesorit të regan të mirat këqijat të vlerësan. Të fiku janë dispozitat e fejsë, dhe me thonë është dhe regull e fejsë për namazin, për agjerimin, gjithë shka që kena, dhe me thonë, i batetën dhe Allahut, në mësën e fiku, a ka ide janë bazat e fejsë të besimet. Dhe me thonë, që është nga dhëtë me besu Allahun, dhe me thonë, gjithë shka që ka me bindjën e brendshme. Edhe prej studentave tjerë, në zonësave tjerë, kuptova që e keni edhe lëndën e Kuranit edhe të interpretimit saj. Po, e keni edhe lëndën e Kuranit, do me thonë, aty mësojna mas pare i ledzem edhe të gjvet që janë regullat e Kuranit, se si mu ledzu Kuranit, edhe e keni edhe, do me në hevz, mësojna disa pjesë të Kuranit, ato që janë ma të rëndësishme, që datë na duen edhe ma vonë njëtën pas me drejsesis. Gjithashtu si uniform të shkollës e keni edhe mbulesën? Po, uniforma e shkollës është e kompletu me për gjitha dhe kena edhe shamin. Shamin e kena obligative me majtë vetëm gjatë orarit mësimor, gjatë 7 orve. Momentin që dalim prej shkollës, nuk kena të obligu me mbajtë mbulesën. Dhe më thonë, mbulesa është vetëm si uniform mrena, ama asë njëherë nuk është me dhunë me majtë jashtë. Dy amfiteatra e keni për vajza dhe dy për djemë. Qëfar aktivitet e bëni këtu, qëfar organizime? Të amfiteatri vajzave, zakonisht, dhe më thonjë, mbaj në aktivitet ma të vogël, ma ingusht që është, që se edhe ka hapsiren ma të vogël. Edhe zakonisht kryemi vetëm vajza, ose diçka që është ma ingusht me sneve, atër e mbaj në amfiteatrin e vajzave. Ama kur kemi organizim ma të madhë, atër shkona të amfiteatri i madhë, të djemë. Po, e aktivitetet që i bëni, qëfar lojnë atyre janë ato? Për shambull, për gjithë ndë një fejst, ose për ditlinje të pejgamberit tonë, bojnë a fejsta, për fejstat 17 shkort, ose 28 nëntor kemi, du më thonë, programe. Po ashtu e kena edhe një tradit këto në shkollë, që gjithë vjetë që vjen një generat e re të vitit parë, viti 2 dhe viti 3 ja organizoj një program për mirë së ardhje, pëse keni ardhë në drejse, edhe ja të regojnë, më thonë, sa jetë matë mira, bujnë atën pak humar, për mi edhe pak mi ahik pak mërzin e familjeve, edhe gjithë vetë që një generat e viti 3 shkën, viti parë dhe viti 2 ja bujnë një program për
mirëse për shkati. Edhe dhe më thonë, lam të mirëse, edhe dhe më thonë, e kryna dhe programin për mi për cilë maturantet. Këtu e kena dhe më thonë, dhomën ku marim abdes, edhe tualetin, edhe pas se që marim abdes, e falim edhe drejkën të me ziti këto. Edhe ndë një herë, dhe më thonë, kemi që du të me falë namaz, nama kur ka diferencë midis namazëve, e mërinja dhe të shpia me falë ose në konvek, pasi që është shumë ofër, e kështë që nëse doja me falë, mune me falë në shkollë, mirë po kemi mundësime dhe mu falë në shpe. Mirë po, a kene atë lirin që lironi prejna i orët mësimit që marë me falë namaz? Orat e mësimit nuk janë kohët e namazit, do më thonë drejka hën ose orën e fundit, ose pas orës fundit, e do më thonë nuk kemi nevoj që me dalë për orës mësimit edhe me falë namazin. E kena edhe salën e ledzimit, ku do më thonë mune me marë në i liber edhe me... ose kena edhe kompjuterat që mune me kryne projekt ose diçka të caktum. Kemi edhe salën e sportive, do më thonë ku në çdo orë të edukatës fizike, mbajmë do më thonë këtë, po ashtu mbajmë edhe turnire të ndryshme, mas pari me shkollat Prishtinës kur ka qenë turnire është mbajt me dresi, edhe mbajmë turnime midis shkollave, do më thonë që thash shkolla A me dhe dy shkollat paralele, mbajmë do më thonë gara të sporteve të ndryshme, futbol ose volejbol. Pra kjo është pjesa e shatërvonit këtu. Në zonësat, pas e përfundojnë mësimin, vinë këto, marrin avdes, të gjithë pra mënyrë kolektive, dhe pas e shkojmë e falmi namazin ditur të cilë në kemi me rrëdhë. Dhe thot, e falmi namazin gjithë ditë, namazin e drejkës? Po, gjithë ditë e falmi namazin e drejkës, pas e vazhdojnë edhe shkojmë hajmë drejkën në kuzhin poshtë. Dhe këtë e bëni si klasë, dhe me thonë, si general, mënyrë kolektive? Jo, si shkollë kompletë. Komplet shkolla, djemë, vini merë një abdes, pra namaz drekës edhe falin bashkë. Ketë bashkë e bojnë këto. A është kjo obligative apo... Këto e kënë obligative edhe sporin nga feja, po pasaj edhe nga shkolla. Pra kjo është pjesa këto, pasi në zënë si morin abdes, vinë këto edhe falin namazin bashkë me gjemot që qujna na, pra bashkë rënditën me sofa këto. Në zonë sa të cilë bëjmë mëzim, pra thirën e zonin, janë me listë, gjithashtu edhe i momat. Kur është dite gjumoz, zjedhë një nëzanë si liko nëtët e mira dhe është i shkëllqyshëm dhe del e mbonë edhe hëtë bën e gjumoz, pasaj e falë edhe namozin e gjumoz. Pra, a i shiko nëtët e mira vi bjenë si një loj shpërblimin është ta? Shpërblim, kjo është edhe shpërblimë.